Ore, nuk e kuptoj pse, ama për herë të parë ndihem shumë gabim. Edhe shumë e mërzitur. S'është e vërtet. Si i gabim. Po e ndjej shumë dhimbjen e Tonit. Për herë të parë po ndjej dhimbjet e dikush tamam këtu. Ja. Din- O lab. Ta them drejtën, sikur jam mërzit shumë pse Toni është kështu me mua. Që e ki përmend dje vajzën, po rregull është. Kaluse, tu i kërkoj falje, nuk ka që momenti, aq. Gobre, Po vjen akoma i ftohtë. po. Pa dëgjo, është e mërzitur dhe. Mërzita. Ja. Mos tani, Toni është djarimi. Flasun me të, edhe pak. Nuk e ndjej veten të ri ftohtë me Tonin. Jo, gjestin më të mirë e ki bërë dje kur e ki përkrah. Rregull. Po ndihem shumë e mërzitur që Toni është i ftohtë me mua. Ja. Toni!